Lefter Koka tha para gjykatës se është i pafajshëm pasi nuk ka shkelur ligjin dhe ka respektuar të gjitha procedurat. Avokati i tij deklaroi për mediat se ministri nuk kishte asnjë përgjegjësi lidhur me koncensionin e inceneratorit në Elbasan dhe kallëzimi penal për të është politik. Gjykata e posaçme la në fuqi masën e sigurisë, arrest në burg për Lefter Kokën. Ambasada amerikane në Tiranë bën të ditur se Departamenti i Shtetit nuk i ka kërkuar falje askujt nga 200 personat e shpallur non grata prej tij. Kërkesës së Berishës, selia diplomatike e Washingtonit në Tiranë, ju përgjigj duke thënë se Dash deri tani nuk ka kthyer asnjë vendim për shpallje personi non grata. Votimi për referendumin e thirrur të shtunën nga Berisha do të mbahet në mjedise private në shumicën e degëve. Komisioni i përkohshëm i rithemelimit thotë se ky vendim është marr për të shmangur përplasjet mes demokratëve. Leadershipi i forcës politike kontrollon zyrat e partisë në shumë qytete. Vajza e një fermieri fjerak të dëmtuar nga përmbytjet e vjosës apeloi kryeministrin të mendoj edhe për ta kur t'i blej djalit të tij të vogël dhuratat e vitit të ri. Vogëlusha ishte në protestën e dhjetra fermerëve të Frakullës. Ata kërkojnë mbështetje nga qeveria për dëmet e shkaktuara në të mbjella pas daljes së lumit nga shtrati. Qeveria rikthen planin e saj për të ndaluar përdorimin e qeseve plastike përmes një projekt ligji me gafa. Këshilli i ministrave kërkon votën e parlamentit. Në vend të vitit 2022 në draft të thuhet se ndalimi i qeseve do të nisë në qershor të 2020-s, ndërsa gjobat për shkelësit e këtij ligji propozohen deri në 15 milion lekë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.